Prokuroria e Tiranës ka lehtësuar pozitën penale ndaj antarëve të Fisit Raja, të akuzuar për dhunën me shkopa bejsbolli, ndaj Jashare Bilbil Majos korrikun e këtij viti. Të dyshuarit si përgjegjës të dhunës që tronditi opinionin pas publikimit të videos në rrjetet sociale, nuk do të hetohen më për akuzën e plagosjes së rënë me dashje në bashkëpunim, për të cilën parashikohej dënim nga 3 në 10 vite burg. Ndonse nisi për këtë akuzë, hetimi ndaj 8 të dyshuarve do të vijojë për plagosje të lehtë me dashje, dënimi i parashikuar i së cilës varion nga gjop në 2 vite burg. Shkaki i ndryshimit të akuzës u bën përfundimet e ekspertëve mjekoligjor që verifikuan dëmtimet e kushërinjve Manja. Sipas ekspertëve të IML, në trupin e Jashar Majës janë vërejtur plag në lëkurën e kokës dhe shembje të indeve të buta të shkaktuara nga një mjet i fortë mbretërtës. Për të plagosurin tjetër Bilbil Maja, ekspertët e mjekësisë ligjore konstatojnë thyrje të kockës në anën e djathtë të kokës, pa dëmtime të trurit, thyrje të kockës së parakrahut dhe shembje të indeve të buta të kokës dhe trupit. Në të dy rastet, ekspertët dalin në një përfundim të vetëm për plagët e të dhunuarve. Nuk kanë qenë të rrezikshme për jetën në momentin e shkaktimit dhe si të tillë hyn në kategorinë e atyre dëmtimeve që kanë sjellë si pasojë humbje të aftësisë së përkohshme për punë, në masë mbi 9 ditë. Përveç lehtësimit të pozitës penale, akuza e re kërkon edhe që të dëmtuarit të bëjnë ankim për vijimin e hetimit. Kjo do të thotë që nëse Bilbil e Jashar Maja nuk e kërkojnë këtë, çështja mund të pushohet. Për dhunën e Fisit Raja u proceduan 8 persona, vetëm 4 prej tyre u arrestuan pas ngjarjes, 3 nga të cilët u lanë në masën e sigurisë arrest në burg. Mes të shpallurve në kërkim është edhe djali i ish deputetit Rahman Raja, i cili dorëzoi mandatin pas publikimit të videos së dhunës.